Inshallah ta kam shumë sa. Kur vjen mu fund perfekt. Vetëm një gjë e di, që sfidën do e çoj deri në fund dhe e fitojmë, se jua kam dhënë besën. Nysa, vëllai i madh, ju vë përballë një sfide që do testojë durimin, bashkëpunimin, qëndrueshmërinë tuaj në grup. Do të visheni me bluza të kapura mes jush. Grupi i parë janë Hygerta dhe Ludo. Mirë, qetë, si dy pensionista. Ludo është shumë egocentrik. Hygi, Ludo janë konë tepër nice. Grupi i dytë, Labinot, Alba, Nice! Eliona. U vrejke që zgjedhja e grupeve ka qenë një lloj strategjie për ju do të madhe, strategji shumë e mirë. Më duk shumë vetja e kufizume shumë. Alba nuk do, po Alba shfaq shumë emocionin e saj. Grupi i tretë, Kushtrim, Labi, Dolce. Grupi jam u konë perfekt. Klodi, Toni. Toni, Benita. Benita, Sfida nice. Londrim, Bia, Khalifa dhe Arditi. Me të thonë drejtën, është me gjithkon përveç Bijes edhe Arditit. Jo që naj sem, po nuk e përcjellshin energjinë e njajt apo den sa të që u munojsha me kon. Po grupi Bjondës, ama nuk di, është shkreti më dhimbës. Që kjo sfidë ke tash në kohën e duhur. Grupet ishin të goditura, po kështu, në kokë. Veç një sekund. No! Jo! Jo, nuk dorëzohem, ama ta dini që është sfidë shumë e fortë për mu kjo. Pak në një vesh, kati më kanë shullu për i provës, ama për ndryshe mirë. Se Alba s'u nalë këtë folë. Kujdes kokën, mbrapa, koka. Koka. Po, vllai ma qelbi. Kushtrimi me Dolqen që po e shijojnë qëndrimin bashkë. Po unë tani po flas për grupet e tjera, ju po ankoni për vete. Edhe Klodi që ka deshë. Edhe Kloni që ka zhvesh edhe ka kput, kaq. Flas vllai i madh pse nuk ka diskualifiku dy grupet e tjera. Labi, gjynahi, pa pik fajt. Knajn ka ona e djathtë mi ngu hallet mu, në anën e majtë të janë ngu hallet Albes. Për këta ku më ndje keqardhje prap. Edhe këta janë konë të merë diqysh. Kanë shku, kanë favorizu gjithë. Mu më kanë bo kontra. Tash dikujt i ka ra ma keq, dikujt ma mirë. Vetëm mu më ka rënë më keq. Dhe mu me ju të dy, me Labinotin, E që se Labinoti ka duroj do të shpreh fare. pëlqim për ty, prandaj Unë është se duroj ngjitur ty. Labinotin, ata e din që unë se duroj Labinotin. Unë duroj ty shumë. Se më bën disa biseda kot. S'ki burrni, s'ki guxim as me argumentu. Sfida tash kush e mbajti deri në fund. Bravo i qoftë. Mbaroj loja. No. Ua, unë jam knaq, pse se zgjatët më shumë. Kështu duket funny e krejt, po që kjo lujë s'ka ndryshu lujën mrena komplet e njerëzve, e ka ndryshu. Vetëm një gjë e di, që sfidën do e çoj deri në fund dhe e fitojmë, se jua kam dhënë besën. Raporti i Albës edhe i Aliancës vet, do me thonë, ka ik. Raporti jonë, treshi për sheshi, edhe në to ka ndiku shumë. Jo, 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 jo. Lab, jo. Benita, ndërkohë që Benita ishte që ankoshte për Eliona, të përziheshte. Mu mos ma teshni. Jo, e humbi, e humbët lojën. Benita, E humbët lojën. Teshni.